Në ditën e ushtrisë po jepet lamtumira. Ali Sinani, pjesëtari i FCK-s, po varroset në Glamnik të Podujevës, vetëm pak orë pasi që në kuvendin e Kosovës u votuan 3 projekt ligje që e mundësojnë transformimin e FCK-s në ushtri. Ushtaraku nuk arriti që ta presi gjallë këtë moment, por kolegët e ti thonë se ai u angazhua shumë për të, si kur ishte aktiv edhe në TMK e UÇK. Ne dëshëm që bashkë me Aliun të gëzohemi krijimit të ushtrisë Kosovës, por Aliu shërbej në luftë për të ardhur drejt tek liria. Edhe shokët e tij të luftës thonë se 43 vjeçari ishte fort optimist se një ditë edhe forca në të cilën shërbente do të kishte mision të plot, sikur e kanë ushtritë e botës. Ka pas shpresën qysh në organizimin e ushtrisë trendore të Kosovës, si ne do të mbundim armikun, edhe tash e ka pas shpresën që së shpeti do të bëhet ushtria. Indjeri kohët të fundit vuante nga një sëmundje e rëndë, që për një kohë të shkurtër rëndau nga jeta. Kemi pas sfida të shumta gjatë periudhës lavdeshme, po që vjen puna edhe për një ditë pa bo ushtria, edhe na shkën veqili me latë. Ka mujtë me pa këto, edhe na pajtojmë që se si, po me gjitha të dhimbje shumë e mbabe. Sinani shërbeu në komandën e doktrinës dhe stërvitjes në Ferizaj, që nga themelimi i forcës së sigurisë së Kosovës. Ndërsa së fundmi ishte sistemuar në brigadën e mbështetjes operacionale të FCK-s.